Kam dy replika, zoti Peleshi, sepse deputeti, që vjen gjoja nga studimi, pati atë që s'mund ta bëjë kurrë njeri, të trillojë dhe të shpifë, të atribuojë atë që s'e thashë kurrë. E turpshme për ty, Ardit Biba, Bida, si quhej? Bido, turp të kesh! Turp të të vijë! Turp të të vijë, falsifikator! Këtu para jush thashë se edhe sikur shqiptarët të kishin kryer krime, gjenocid kundër serbëve, kundër maqedonasve, sikur të kishin kryer, unë do ta dënoja. Gjenocidin, vrasjen për çështje etnike, është krimi më i dënueshëm, më i shëmtuar. Nuk thashë kurrë se ka ndodhur. Duhet të kesh fytyrën tënde, që të transformosh brenda dy minutave një deklaratë. S'të them gjë më shumë se kaq. Po të dish një gjë, që nuk ka ndodhur në historinë 32-vjeçare të këtij Parlamenti një akt i tillë. Kanë ndodhur shumë akte, po kjo, të transformosh brenda një minute deklaratën e tjetrit në të kundërt, e bën vetëm ti. Ti qofsh! Së dyti, duhet të sqaroj shqiptarët edhe një herë. Pse ne... Jo, kam replikën tjetër tani. Replikë. Një deputet ka folur, një replikë. Urdhëro? Ju lutem, mbaroni fjalinë. A e përmendi emrin? Një replikë, një deputet ka folur. Jo, e kisha me atë një. Ju lutem, përfundoni, përfundoni. Tani, së dyti, pse unë, pse unë e konsideroj Edi Ramën argat të Vuçiçit? Pse e konsideroj argat të Vuçiçit? Sepse sapo erdhi në pushtet, Edi Rama filloi takimet e fshehta me Vuçiçin dhe shpalosi një projekt të Millosheviçit të viteve 90. Ndarja dhe ndryshimi i kufijve të Kosovës. Mbaroi koha, zoti Berisha. Mbaroi koha e replikës. Nuk ka dy replika, nuk merren replikat vullnetarisht edhe me dëshirë. Ka folur një deputet dhe ka marrë një replikë dy minuta. Ju lutem, përfundoni fjalinë dhe fjalën e ka zoti Gazment Bardhi. Këtu doli Taulant Begojaris dhe foli për atë që s'ishte në rend dite, në çështje. Këtu është për IPARD-in, ai foli për gjëra të tjera, tani, dhe më përmendi emrin, tani unë po i përgjigjem. Kjo është gjëja më normale. Pra, së pari, së dyti, Edi Rama është i pari në historinë e Shqipërisë pas viteve 90 që vendosi sanksione kundër Kosovës dhe qeverisë së saj, në një akt të shëmtuar. Së treti, Edi Rama mori nga Beogradi statutin për komunat e veriut të Kosovës vetëm për të fajësuar Albin Kurtin. Së katërti, u përpoq me baton të tij që të rrëzonte qeverinë legjitime të Kosovës. Së pesti, jo një minutë. Zoti Berisha, koha mbaroi. Fjalën e ka zoti Gazment Bardhi. Ju lutem. Ju lutem të mos ndryshojmë standardin se gjithë deputetët janë njëlloj. Ju lutem. Zoti Bardhi, merrni fjalën. Organizimi nga qeveria shqiptare i migrimit në Tiranë dëmton në mënyrë paqësore statusin e pafajshëm. Zoti Gazment Bardhi, merrni fjalën. Zoti Bardhi, thirrja e fundit, do ta merrni fjalën apo të vazhdojmë me procedurën? Patjetër, zoti kryetar, do dal në foltore. Do kalojmë në votim. Do të kalojmë në votim mocionin, sepse kështu është procedura. Nëse refuzoni ta merrni fjalën, unë.